leskofqen myt njerëz, leskofqen edhe këta zhduknit sot që janë leskofqen myt. Shumica për ty në janë myt në leskofqë. Na ku zhdukun që janë? Na ku jemi shkue, unë mënoj që aty janë ekzekutu shumica e djemve edhe njerëzve tri që janë zhduk që nuk, sot nuk gjindën. Se atë natë ku na kanë qunë eva aty, post maltartime të klu. Se neve, kjo është agroni, dëshmi ekskluzive? Ishim autobusim rom, që qëllova unë. E tash të shku rrugë, në ashtin, thanë qërë djemë. Na me juve dojmë me kalu mirë rrugës. Tha vish, dojmë me kënu. Qa pa bo me kënu, tha tash në janë shojmë një kongë në radio, në gjuhën serbe, tha edhe jo me vazhdu. Tha kretë me kënu të në rrugën. Tha edhe tash e ku afrum Serbis, na, që nisëm ju afru Serbis, ata nisën me përdorë si ngjirë, i lidhë përdorë edhe nxerën thikat. Tash unë i kisha një farë, u zhdrimit një djallë, ati ja prejnë pak veshin, diku ja prejshin kryt, diku i bishin thik, nesën mu e në ty ashmu që po hinë Serbi. Mu më ka ndonë figore në vesh. Edhe tonë kohën, na ta shudesh këmë shnu, kohën koto kaxhe, koto lazhe, kush ka thone, kush ka raj që Serbia është e vogër, është një kohën nacionaliste e tyne. Qetnike. Po qetnike e tyne, ta shë du detyreshe me knu. Edhe, se të regoj edhe agronim herë, na prun sa punteshav, tonë sa punteshav, edhe të knu. Po na kanë qunë Leskov, si mi shku shumë vonë. Kemi mbrije pak para akshomit. Edhe do kafe, kur nuk i haroj atje, spitali, është i pari, kanë dalë mjekë me motra me krejt jashtë, edhe krejt të nabo kemi jo prejnë fëtë. Jo më në frundim. I kanë qelë dyrë të autobusit, të vazhdu nga për burg, autobusi janë që i mikona, dhe në kanë hi njës pej kafes, të pitë. Tjertë? Pej kafes, që ishin... Qytetarë civil. Qytetarë civil. Edhe aty kanë dheje, kanë thuj gastare, birave, që kanë pas në dorë, do me thonë, nuk unë pështimi janë me mëri me hi dhe mrana. Ko kemi mëri në burg, mrana, që të kemë mëru që kemi pështu dhe njërë për zdëtë. Se keqë e pjesë shumë e keqë. Ko hi në burg mrana, a i burg i shkonë të merë. Në është ta me thonë, që kur burgjët e Vietnami që i qeshin, asë kesh pas gjoma, kesh pas pa pasërti, në i kanë desh krejt tesha, që kena pas, i kanë djek, në kanë njën vetëm qysë banona. Në i kanë pru të shë aty do tesha të zhgunit, i thonë të mëshme të gulljotokit, edhe një pjesë tesha të forazive, si të bardha. Edhe në kanë do në dy grupe. I kanë vesh, dok, si dok, si pse edhe, ndonë kështu... Na donë se neve zdo të ditë, tash në shtishin, morajnë më zveti. Do thonë, ju jeni të burgosur vesh shqiptarë. Vesh shqiptarë, s'kesh tjera aty, se aty nuk ishtë burg për tjertë. Dhe ju, përvesh struktura u tjera, zdo ditë ju shtini mu ra në më zveti. Tash e mërshin një grupë për ikës tyne, edhe një grupë për tyne, tash tishin një në mes. Tash u deshke me ka për dy durët, me ngrejt cila grupë për fitën. Tash ishe dhe ma e keqe se ti nëse nuk mbjen mu, ata u hakmarshin dajteje. Tashti, unë e disha që tashti kemi vetë pavedije 2-3 ditë. Edhe kështu fillojnë në sikur do filma... Çdo ditë ka ndodhë kjo? Por nështë ashtë do ditë jo vishë do dytën, tretën, ditë i bekën i dhome me përjetu këtë merë. Tash, ka pas rrasë ku ndodhë këtë djali me babë. E kishin kuptu. Tash, ne nuk ishin shumë burgosën. Tash, edhe qëllë i mishë të ja montajshin këtë montaj me dalë me arrejnjë një tjetërin. Maltërtime gjithë qysh, vesh, edhe psikikisht me shkatru, tash, jo fizikisht. Fizikisht u dike se 80% ishim vesh para dike. Mushe 1 km mi anë gjithë britë se cilë, që 3 mujtë ditë gjarë bombardime, vishim pa ushqim. Edhe ishim lodhë totalisht vesh para dike ishim. Ta si fillu me psikikisht me nashkatru psikikisht. E mërshin e di një ras bile në Leskov që i kohën halapa në transferu për zeqarës djetë kujtuva të agrën, e kanë rejnë ideal një avë ditë nga rikë elektrike panalisht. Edhe zoni ti nga kritë burgi u kohën me zvësnika. I di një emrin? Nuk e di, vesh kom informacione se ka qenë prekallës nëse s'ga bëj ka i stogu dika, nëse është e sakë mos se s'du me i në haka i kërkuj, po zoni i tina edhe maltërtimet e tina kritë burgen që neve në ashtesim të merën, që tash në apërjetojshim edhe mazis sa kur të rashën ty, se ma fështirish me një dikon të e maltërtu se sa kur të mërshën ty,